Bizneset që kryen shkelje administrative nuk do të marrin më gjobat e krypurat cila të cilat u miratuan së fundi. Gjukata kushtetuese ka vendosur për pezullimin e zbatimit të ligjit për procedurat tatimore të ndryshuar në muaj nëntor. Vendimi erdi pas shurtimit të kërkesës së shëqatës për mbrojtjën e trektarve dhe tregut. Shëqata kërkoj shfuqizimin e 12 neneve të këti ligji, nene që parashikonin ashpërsim të masave për gjitho shkelje të si përmarjeve. Ligji që hyri në fuqi më 12 nëntor parashikonte 10 fishim të gjobës, për mos deklarim real të pagës gjoba ishte 500.000 mijë lekë krahas kallëzimit penal. Me këto vlerë gjobite edhe një mos deklarim adrese. Për tregtarët e shumicës pa faturë tatimore gjoba arrinte në 10 milion lekë, ndërsa biznesi i vogël gjobitej 500 mijë lekë nëse nuk lëshon të kupon tatimor. Ende pa u miratuar, ky ligj kundërshtua nga shoqata dhe shumë ekonomistë. Ata thanë se ligji do të çonte në faliment shumë sipërmarrje.